Kryetari Partisë Republikane Fatmir Mediu vazhdon vizitën zyrtare në Washington me këshilltarin e lartë nën sekretarit të shtetit për sigurinë, demokracinë dhe të drejtat e njeriut, Pam Pryor, si dhe këshilltarin e lartë në shtëpinë e bardh Matthew D. Mowers. Gjatë takimit Mediu theksoi vendosmërinë e opozitës për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërsa në njoftimin e shpërndar për mediat, thuhet se përfaqësuesit e shtëpisë së bardhë dhe departamentit të shtetit kërkojnë nga Shqipëria që të zhvillojë zgjedhje të lira, të cilat garantojnë pjesëmarrjen e qytetarëve dhe të gjithë forcave politike. Krimi i organizuar, trafiku i drogës, përbën një rrezik real për demokracinë shqiptare, shkruhet në njoftim. Krye Republikani Mediu po ashtu zhvilloi një takim me senatorin Inhofe, si dhe senatorin Ted Cruz, ish kandidat për presidentin e Shteteve të Bashkuara. Në këto takime Mediu shpjegoi situatën në Shqipëri dhe pamundësinë për zgjedhje të lira, për shkak se qeveria tashmë ka marrë një qëndrim kundër interesave të demokracisë dhe shqiptarëve, të drejtës së tyre për të votuar. Mediu është ndalur dhe reforma në drejtësi duke theksuar se propaganda e qëllimshme e qeverisë, se opozita është kundër reformës, është një gënjeshtër.